nga gjykata administrative e kryeqytetit këtu për të hedhur dritë mbi disa statistika, por dhe me një fenomen me cilën po përballen si drejtuesit automjeteve ashtu edhe policia rrugore. Çfarë ka ndodhur prej janar 2018 deri në fund korrik 2018? Janë afro 600 patenta, të cilat janë tërhequr njëndryshe si lejë drejtimi për shkelje të rënda, si nga futja në rrugë apo në kryqëzime me semafor të kuq, mos përdorimi i rripit të sigurimit, gjithashtu dhe futja në sens të kundërt në një karaxhat apo në një çarkullim rrugor apo në një rrugë urbane, interurbane, qoftë kjo si dhe autostradë. Çfarë ka ndodhur pasi janë gjobitur shoferët me një masë administrative në para që vazhdon nga fillon nga 5000 lekë deri në 15000 lekë të reja, gjithashtu i është tërhequr leja drejtimit, si dhe janë penalizuar me heqjen e pikëve maksimalisht deri në 3 pikëzime në sistemin e ri, ta drejtues automjetesh janë kanë bërë ankim në atë që quhet organi administrativ shtetëror pranë policisë apo drejtorisë komisariatit rrugor. Ka mbetur në fuqi e njëjta masë administrative dhe ata janë drejtuar gjykatës. Sipas statistikave që Report Televizion ka mundur mësoj për sekretarisë së gjykatës administrative, rezulton se nga 600 padi, 450 prej tyre janë pranuar duke i dhënë të drejtën shoferve të rimarin patentën dhe të ridalin sërish në rrugë, pasi nuk është faktuar shkelja e pretenduar nga polici apo nga masa administrative. Shkelja të cilat lidhen me mos faktimin e kalimit të semaforit me të kuq, pasi është pretenduar se është kaluar me të jeshile dhe me portokalli, gjithashtu dhe mos ekzistencën e sinjalistikës rrugore, çka ka bërë që gjykata të mos bindet për shkeljen e kryer nga drejtuesit e automjeteve. Por cila është mungesa e sinjalistikave? Është ajo e vijave të bardha dhe e tabelave të cilat sipas drejtuesve të automjeteve, por e sipas gjykatës, nuk është faktuar nga policë rrugor, pra nuk është fotografuar, nuk është faktuar prezenca e tabelave, dhe në këtë mungesë të tyre, gjyqtari apo gjykata ka kërkuar praninë e dëshmitarve të cilët kanë munguar, pasi masa administrative është vendosur në praninë të drejtuesit të automjeteve dhe policisë rrugor, çka e ka bërë atë të pavlefshme. Po Aida, kemi të bëjmë pra me abuzivitet nga ana efektive të policisë rrugore. Çfarë do të thotë ky lloj fenomeni? Pra, duke parë të vendimet që janë dhënë gjykatës, kam përshtypjen që i ke parë dhe di se çfarë ndodh aty, argumentat janë shumë të rëndësishme. Në fakt, një pjesë është, nëse mund themi, subjektive për sa i përket abuzimit nga policët rrugor, të cilët kanë marrë masa ndëshkuese, por pjesa më e madhe e këtyre gjobave apo masave administrative kanë rënë për shkak të mos faktimit në gjykatë, pasi tjetër përdoret në rrugë, kur polici është ai i cili vendos, por përballë gjykatës duhet fakti dhe prova, dhe kjo ka pamundësuar që komisariati rrugor të sjellë fakte dhe prova, duke bërë që nga 600 masa të mbeten në fuqi vetëm 150 prej tyre dhe 450 të rrëzohen, pasi gjykata funksionon me prova dhe fakte dhe ka kërkuar filmime apo fotografime qoftë të semaforit, qoftë apo të momentit të një karaxhate apo një kryqëzimi ku është pretenduar se është futur X shofer apo Y shofere me kundravajtje. Por gjithsesi, pa çka këtyre tashmë këto janë apeluar dhe komisariati rrugor ka kërkuar nga gjykata apelit e rikthimin në fuqi të vendimeve të masave administrative. Por deri në përfundim të një hetimi gjyqësor të plotë dhe nga gjykata administrative apelit, këta shoferë janë rikthyer në rrugë dhe ajo çka është më e rëndësishme është se pa çka se ka pasur shkelje të konstatuara nga drejtuesit e policisë rrugore, qofshin këto dhe subjektive në një numër të vogël, fatkeqësisht shoferët shkeles apo shoferët abuzues janë rikthyer sërish në rrugë. Pojda. A kemi raste konkrete, Arsen, pak të nga ky volum, nga këto shifra që ju përmendët, mund të sjellim ndonjë rast konkret? Po, kemi raste konkrete, Report Televizion në kronikën që do të bëjmë më tej do të sjellë të detajuara dhe vendimet e gjykatës, argumentat e gjyqtarëve pse i kanë rikthyer këto patenta dhe pse kanë hequr masa administrative. Po, për të ndalur tek një rast më konkret, është ai i 24 orëve të fundit, kur shoferi i fotografuar dhe i filmuar në autostradën në aksin Qerm-Lushnje, një shtetas nga Gavaja, një 58 vjeçar, futet në sens të kundërt dhe për afër 10 minuta ai përshkrua më shumë se sa 7 apo 8 kilometra, duke rrezikuar mjaft qytetar, po mjaft drejtues automjetesh.
Policia ka reaguar e ka ndaluar këtë shteta si ka vendosur një masë administrative 10.000 lekë të reja gjop, gjithashtu dhe heqjen e të drejtës për të drejtuar automjetin në 2 vite. Por është kjo e mjaftueshme në fakt për ballë gjykatës ky shtetas edhe nëse do të shkojë do të lirohet pasi ligja e përcakton ta tillë. Ka parashikuar vetëm gjop dhe vetëm heqje patente dhe heqje pikësh, por jo një masë më të lartë edhe pse ai shtetas rrezikoi jetën e shumë qytetarëve. Fatmirësisht fati sërish është me shqiptarët dhe ka shmangur një aksident tragjik ku pasojat do të ishin mjaft të rënda pasi të ecësh në katë të kundërt në një rrugë interurbane apo në një autostradë me shpejtësi nga 70 deri në 100 km në orë, merrni vetë parasysh se cilat do të jenë pasojat, por edhe policia në komentin e saj në njoftimin zyrtar ka deklaruar se pamjet flasin vetë dhe papërgjegjshmëria është maksimale pa bërë asnjë përshkrim tjetër. Por edhe përballë kësaj situate jemi sërish tek gjoba dhe ke masa administrative, të cilat nëse do të përfundojnë në gjykat, në këtë rast në fakt ka prova se është videofilmimi. Por në rastet e tjera ku mungon videofilmimi, atëherë për gjykatën dhe për policinë rrugore gjithçka bëhet mjaft e vështirë. Po. Ndërkohë, Arsen, ka patur diskutime në fakt edhe për shkallëzimin e masave që merren për drejtuesit e automjeteve. Ndoshta vlen në këtë lidhje të drejtë për drejtë që sillim dhe njëherë në vëmendje se çfarë ka ndodhur gjatë kësaj periudhe. A janë më të ashpra masat ndaj drejtuesve të automjeteve, qoftë tek heqja e patentës dhe të tjera që kanë ndryshuar pak në së fundmi? Në fakt, kodi rrugor është sekur disa herë si nga grupet e interesit, gjithashtu dhe nga ligj zhvëndësi. Kërkesa më e fundit ka qenë ajo për të rritur masën administrative për përdorimin e celularit në drejtimin e mjetit që konsiderohet si një ndër shkaktarët maksimal të aksidenteve me pasoja, por ligj zhvëndësi, parlamenti e refuzoi këtë kërkesë të policisë rrugore dhe ka mbetur një ndëshkim minimal, por nëse mund themi më shumë se sa një ndëshkim është një përkëdhelje. Nëse me përrimin e sigurimit dënohesh deri në 15.000 lekë të reja dhe heqje patente, për përdorimin e celularit gjoba është aq modeste sa nuk i bën përshtypje askujt. Është nga 1.000 deri në 3.000 lekë të reja ose nëse flasim 10.000 deri në 30.000 lekë. Por pasojat që sjell kjo shkelje apo konsumimi i këtij neni të kodrit rrugor ka pasoja mjaft të rënda. Kemi parë së fundmi ishte në dalje të Tiranës dhe në zonë e njohur si ura e lumit të Tirana, aty në një kryqëzim ku mungojnë semaforët, por gjithashtu dhe sinjalistika, përdorimi i celularit nga një drejtues automjeti solli pasoja mjaft të rënda. Dy viktima mes tyre, një i mitur dhe një i rritur, por dhe pasoja për lëndime në jetë njerëzish, pra kishim një aksident ku vetëm fati nuk e rriti bilancin tragjik, një aksident i ndodhur vetëm pak kohë më parë dhe sipas prokurorisë ishte përdorimi i celularit ai që solli këto pasoja. Kemi sërish tentativa për të rritur masën dëshkimore në kodin rrugor, por gjithçka mbetet në sirtaret e parlamentit. Kujtoj këtu që ish-ministri i Brendshëm Zoj Samir Tahiri ka propozuar një ndryshim në kodin rrugor ku nuk mund të konsiderohen më aksidente me pasojë vdekjen apo aksidente pa dashje, por do të konsiderohen si vrasje apo aksidente me pasojë vrasjen, edhe kjo të kryer me qëllim. Gjithsesi, këto ndryshime të kërkuara si nga policia rrugore dhe nga ish-ministri Tahiri flenë në sirtarët e parlamentit dhe ligjvënësi ka vendosur që mos t'i bëjë këto ndryshimet paktën deri në këto momente. Po, Aida? Faleminderit Arsen, mbetet vetëm për të parë kronikën me rastet konkrete se çfarë ka ndodhur pra pikërisht me vendimet e gjykatave, pretendimet që ka policia. Duroj një ditë të mbarë, ishim me kolegun Arsen Rusta, ndërkohë rikthehemi në studio, më njëherë do të shkojmë reklama, ju mos u largoni, pas pak do të jemi sërish së bashku për të parë tjera zhvillime ditës.